Jamitin nga Agjencia Katastrale e Kosovës, pasi që Agjencia Katastrale e Kosovës është duke e shënu 20 vjetorin e eksistencës. Pra, përbjën që tashtë më thonë në fund të 2000-ës e keni ka fillu do themilu si agjencia, po? Mirë më njës. Zonina direkt në temë. Falënderes. Qashtë kemë qëtë da me i direkt në temë. Heqë në kostë, më lëmë falënderes për ftesën. Po, Agjencia Katastrale Kosovës ka qenë njëri ndër institucionet e para që është me lupë pas përfundimit të luftës, gjithmonë dhe pas parasysh rëndësin e institucionet për administrimin e gjitha regjistrave prënësorë. Po, mirë, tash e dim që ka pas të lashe pas luftës në plët aspekte, soaj për këtë arkivave, dokumentacioneve, dhe më thëmë pasi që jënë vjedhë, jënë marë, jënë qunë Beogradë, edhe qysh ka qenë gjendja atëherë, edhe qysh është tash në katastrë në Kosovës, dhe më thëmë 20 vjetë pas, sigurisht ka pas probleme atëherë me pas krejtë dokumentacionin, mudit, cila parcela është e kujt, hartat, zonale edhe gjitha këto. Dokumentacionin që është vjetë prej pas përfundimit të luftës, dhe më thonë ka qeni gjendis të fundit, mirë përna fatë mirësisht edhe gjodete asoj kuhe dhe njerësht e profesionit asoj kuhe, kanë boli pun shumë të modhe, kërë kanë boli grëmbullimin edhe inventarizimin e gjitha donave katastrale në për arkivat të ndryshme, në për institucionet ndryshme, njërë që me i vu ato bazamentin edhe me vazhduat zhvillimin e kadastrit. Tash pas 20 viteve, kena një kadastr stabil, kena një kadastr sakt, të besushëm, e cili së nënë me konë në lider në Balkan. Të vëdhënë tash, masi dhe stabil, besushëm, është edhe modern, dhe më thonë që i keni digitalizu dhonat, nuk ka nevoj mu prit e di që para plët viteve u deshke për disa shërbime katastrale mu prit kogja gjatë, mu bo kogja procedura, jo aplikime, jo kështu, jo ashtu, ka pas, dhe më thonë, rrallë të mba, tash dhe më thonë është malet, apo me digitalizim? Gjitha dhonat katastrale në të digitalizume, përveç që që në digitalizu hartët edhe në vektorizu, është bëhet digitalizimi gjithë dokumentit arkivur katastral, do më thonë kretë lanë që ka në kryinë për vitin të ndryshme, jënë të digitalizume edhe në qasme, do më thonë për shfrytëzim zëtar, po edhe nëse dhëtë edhe për institucionet të tjera. Kadastri tash ka fillu edhe disa reforma, njërë që me kriju shërbime online dhe zhvillimi i kadastrit është i këve që ka vua të hopat e parë. Për momentin, në kodër të reformave zhvillime që ndërmorë, parashijet edhe hopje kadastrit. Nakna në shumë e morandume të bashkëpunimit me rreth 20 institucione, edhe ideja është me jelon qasën sistem, njërë që mësë me pasë nevoj edhe me eliminu këto procedurat bërokratike për mes letrës, për mes kërkesave fizikisht në shku, gjithë që ka bëhet në formë elektronike. Tash me zhvillimet që ka ndodhë mundet me okryje dhe aplikimi online, mirë për momentin është ma pak i shfrytëzushëm, dhe synojna që vitin ashëm me fillua një kampojnë vendisuse, mënyrë që qytetarët... Të thënë, pashtë aty mundet më shfrytëzur, po nuk e përdorin që ashëm njësë janë mësu, dhe më thënë, me shku të veni, me kërku dokumenta. Për momentin, dhe më thënë, kena dy mundësi, me apliku për mes gjobërtalit, po edhe për me të regjë qertifikatën e prunës, më është me shku edhe në ato e kioske që janë në përstetës në komunë, më pajisim i qertifikatë të prunës. Mirë, qëka është dalimi i shërbimeve që jep Agjencia Katastrale Qendrore, ose qëka është dalimi i kadastrit komunal edhe kadastrit qendror? Pe thjeshtojmë qëto. Zyret kadastrale komunale merën, do më thonë, me kërkesat e gjithë qytetarëve, është nivelli parë, sa i përket në aspektin administrativ kadastral, mirëmbajtjen e dhënave, ajrimin e dhënave, përdejtësimin e dhënave, bojnë zyret kadastrale komunale, ndërsa Agjencia Katastrale Kosovës është përgjegjëse për sistemin, administrimin e sistemit, zgjidhjen e problemeve që ata më nëjë posë, zhvillimin e sistemit. Për momentin është, do më thonë, e kena një qendër të dhënave kadastrale, ajo është në Agjencin Katastrale Kosovës, edhe gjitha kompetenca që ka agjencia i kanë delegu zyret kadastrale komunale. Me zyret kadastrale komunale kena një problem në aspektin administrativ. Pse? Ata morën dhona për neve, i morën sisteme tona, i morën produkte tona, mirë për në aspektin administrativ nuk në përgjigjen neve, përgjigjen zyre, përgjigjen kryetarëve të komunave. Aha, të më thënë është, okej, është një vendosje, një decentralizim pak ma i madhë, po ka njerë ndodhë dhe që mësë me pasë komunikim të mirë, apo koordinim të mirë? Kjo është një sfidë që për në përci
sjell, domethënë që ta reforma ndryshime që kanë ndërmarr, kena probleme me implementu për shkak që pa dashme në çmua asnjë prej profesioneve në 38 komuna që kena, shumica dërmuese tyne nuk janë të profesionit, qoftë jurist ose gjeodet që do të më thënë zyrën katastrale komunale, kena profesione të ndryshme. Jo edhe të zgjedhur politik apo që i zgjedh edhe ideja jonë është me ligjin e ri, me draft ligjin e ri që me edhe më rregullu sistemi vertikal i kadastrit, një sistem që funksionon edhe në shtetet e rajonit, por edhe në shtetet e zhvilluara, siç është Gjermania, Norvegjia, edhe në Amerikë është sistemi vertikal, edhe na po tentojnë me bë në atë formë, domethënë, me organizu sistemi vertikal kadastrit në Republikën e Kosovës. Edhe po shpresoj që vitin e ardhshëm do të arrijmë me finalizëm. Okej, unë kam hyrë në një faqe këtu që madhat më herët, është Geoportal, po them kështu tamam çështë mundin edhe për me hyrë edhe ju që po na dëgjoni në radio, geoportal.rks.vizgov.net. Edhe këtu dhe më thonë në qenë ka një hartë e Kosovës me gjitha zonat, gjitha informatat apo edhe gjitha parcelat. Kjo është Geoportali shtetëror i Republikës Kosovës, Geoportali që administrohet prej Agjencisë Katastrale të Kosovës. Jënë të paraqitura rreth 76 datasete, 76 informacione të ndryshme. Rreth 50 janë të Agjencisë Katastrale të Kosovës, edhe 20 janë të institucioneve të tjera. Ideja e zhvillimit të agjencisë shkon këtë rrugë që është edhe në procedurë një ligj për infrastrukturën kombëtare për dhomën hapësinore, i cili e parashë fuqizimin e një institucioni përgjegjës për identifikimin e gjitha institucioneve që merren me prodhimin e dhomave hapësinore, grumbullimin aty në dhomave, standardizimin bazë direktivës së bashkimit evropian. Po, që më konkret në një vend, që po, më shpërndon. One stop shop aty që njerëz me mri vetëm në një vend mi marrë këtë informatë. Gjitha llojet e informatave mi pas në një vend, kjo është ideja dhe qëllimi. Geoportali është lancuar në vitin 2012. I na kanë pionerë të hapjes dhonave në përgjithësi në Ballkan. Për vitin e ardhshëm është e planifikuar më zhvillu këtë geoportal. Më boj përdorshëm edhe për telefon, për momentin ka problem me u përdor në telefon. Edhe besoj që me zhvillimin e vitit tashëm atëherë do të jetë shumë i qasshëm. Edhe në këtë formën që është, i kena rreth 1.500.000 hyrje në vit në Geoportal. Okej, dhe më thënë qasje që i bojnë klikime, që bojnë njerëzit për me kërku diçka. Unë veç jëmë duke përvu kështu me kërku, e kom rritë edhe artë në Kosovës, po shien krejt këtu, më thonë mundën i më fund me jonë fotografimet aerore, ja pra hyna dhe te në Prishtin, krejt rrugë janë, parcelat, që mundën i më gjithë në tek Geoportali, ko ka dhe pjesa e kërkimit këtu, edhe se s'po di bashkujem kështu, po, diku në Prishtin jëm fut, ha, ja, po, pësho dhe parkun, edhe që të rrugë djeshta me gjithë, që të dëmë thonë, keni mundëni me navigu vetë, shikus të dashtën, ata sigurisht i shtohën edhe aftësite, normal, aftësite kërkimit, edhe gjitha ato me adresa, me qka mundet me kërku njëri këtu, vesh me numër katastrale, apo edhe me adresa? Mundet me adresa, mundet me numër të parcelës, mundet me numër, do më thonë, me emër të zonës katastrale, bashkësisht cili prej informacioneve interesant. Okej. Si jënë bo këto fotografime, do më thonë, a jënë fotografime që jënë bo të jujat, apo jënë fotografime që miren, do më thonë, jënë të që i ndoni me Google-in, për shumë, me Google Maps, Google Earth, apo qysh? Këtu jënë fotografime, do më thonë, për mes aeroplanit, ka një saksi, do më thonë, rreth 10 cm, edhe jënë bo në vitet të ndryshme, është obligative për me bo 3-5 vjetë një fotografim aerorë të teritorit Kosovës për me po shvillimit të ndryshimet që ka ndodhë. Fotografimi po ka ndodhë vitin 2001, pasaj në 2004, 2009, 2012 edhe në fund 2018. Pas ka pas fotografime. Po, kena planifikun bëse edhe për vitin ashtu me bo një fotografim, për shkak të registrimit të popullësisë. Kështu që kjo është diçka që ashurnuhet, po prej këtyne dhonave në kështë veç si fotografi nxirën edhe dhona tjera dhe produkte tjera që përdoren nga profesionistet për qëllimet të ndryshme, për shambull është nxirët e reliefi ose konfiguracionit tereni për komplet teritorin, nxirën alësit për shambull për pjesë të ndryshme edhe mërët më shfridzu për disa aktivitetës e disa fushat të ndryshme. Unë e gjitha shpinë teme. Hina këtë zëmë që
këtu shtëpia e prindëve të mi, ndërtejtë se sështë e emja, që që kështë të në mes që pëshijet bashku, po delë që kjo rota, që do është Rustem Statusi pëshijet penaltit. Me siguri, pro, të Slovenia Sporti. Të me kone dhe numëri shtëpis. Po, është numër 23, edhe pse tash më ka ndodhë një far komplikimi me adresa, ju në kon adresat e vjetra, unë e di që ma herët ka qenë 22, tash këtu përshkru 23, e ndirë në e ka qenë 34, të më thënë se ka ndru sistemi adresa. Që ka ndodhë me këto adresa? A keni përgjësi edhe ju këto, a komunat po, miren me këto? Po, fakt, na jena përgjësë, dhe më thonë, e këna bo digitalizime në gjitha rrugëve në Republikë të Kosovës, po? Jenë 22.000 rrugë që në digitalizu për e agjensisë katastrofë në Kosovës, 22.000. 22.000, po, edhe jenë rrëth 400.000 hyri të shtëpive. Tash jena në fazën e shëni, ose vendosis së numrave të po? Shtëpive në teren, Deri tash kena pas sisteme të ndryshme të adresave. Po. Në sistem të adresave ka pas posta, në sistem të adresave ka pas keko, në sistem të adresave ka pas institucion tjetër, se cilë institucion e ka pas sistem të vetin të adresave. Plus ka pas munges të adresave, ka qenë një dokumentar para disa viteve, e ka pas emrin Dera Kaltër të Muri Koç, a që të diçka që këtë regoj këtë qysh postirat në për lagjet reja, si në, toponim. Në për shamull e Mshiri, ose lagjet të ndryshme të reja, dhe më thonë që janë ndërtu pas luftës, postirat s'kan pas fare rrug, dhe më thonë, veç kanë thonë Dera Kuqe, ose Muri Kaltërt, edhe ashtu e ka gjetë shpinë e dikuj, veç me emër në mbi emër. Ne vitin e kaluar kena bërë ndryshimin e 6 ozimeve administrative sa i përket sistemit të adresave. Është bërë obligative që gjitha institucionet edhe gjitha institucionet qoftë private, qoftë publike, me shfrytëzu adresën zyrtare. Është veç një adresë zyrtare, ajo është Agjencisë Katastrale të Kosovës. Që e mërtimi bërë... Po, koordinim, do më thonë edhe në sinkronizimin qëtëve. Na kena bërë marveshe me tri kompani ndërkomtare. Është TomTom, është OpenStreet, MAP edhe HereWeGo. Ku ata i përdorin dhonat zyrtare, që janë këto që janë të paraqitur në gjobërtak. Do thonë këto janë shërbimet naviguese, aplikacionet e navigacionit që përdoren nga gjithë natën në telefon edhe. Ideja jonë është që vitin ashëm me kodat zhvillimeve që kanë menduar të gjobërtalit, po bëhet një sistem për navigim të i përdor adresat zyrtare, në mënyrë që me i pajisë të gjitha institucionet që merren me transport, taksit edhe kompanitë të tjera, domethënë që ndërlidhen me këtë aktivitet, në ata me u familiarizu me dhonat edhe me saktësin edhe besueshmërinë e sistemit tonë aktual. Kena në shumë marrëveshje edhe me Kecin edhe me postën e Kosovës edhe jenë aty harmonizu kufit e tyne, për shembull kufirin postal me kufirin e zonës katastrale, kufiri postal nështë ta përfshin ma shumë zona, ne kena një zonë, jenë aty harmonizu të dhonat mjë që me pas veç një adresë në komplet teritorin e Kosovës, edhe kënë dimon policinë, zjarfikst, institucionet, do më thonë shumë të rëndësishme, që nëse se ki adresën e sakt, mund të më ndodhë edhe një zjarë, ose mund të më ndodhë edhe një humbje jetës, përshka që të skedit më orientu. Do të dhoni punë në Koqa e Fështira, këni përvu në erë shikus dashtër ose dëgjus në radio që përna ndëgjoni, me zgjith në i lëmsh të madhë, në kurbot në i lëmsh, edhe në i pekur lidhët keqë, edhe jo mi marë gërshon dhe me këput, po me zgjidhat lëmsh edhe me pështil prap mirë. Dëmëdhën, kjo është puna që ka Agjencia Katastrale edhe këtë kjo sinkronizimi edhe koordinimi adresave, se e dini edhe vetë, kërë thini një taksi, thuni të autolarja Filan Fisteku, ose të kafiqi kështu, ose të shpia i po, kërë masë interesant, ju kënë edhe në Dardani, dëmëdhën, ku ka posë gjithmonë sistem të adresave, njështë nuk ju kanë referu me adresa, ka thonë në gjithë di që një vend kërë shkojnë taksi tojnë të panesa Adelinës. E din kërë është panesa Adelina Ismailit, edhe zdi a i ka alobile aty banesën, po në Dardani është një vend, dëmëdhën, që shumë vendën normalisht nuk i referohemi me banesa. Alo thuhet për shkak të një pjesë caktuar të Prishtinës te Santeja, edhe pse lokali Santejas ekziston që diku ndoshta 10 vjet, më shumë se 10 vjet nuk ekziston si kafesh. Po besoj që tash do të arrijmë me unifiku, edhe do të jetë shumë më lehtë dhe shumë më praktike për secilin për me shfrytzu sistemin adresave. Përveç adresave na kanë edhe aktivitete tjera dhe punë tjera. Gjatë kësaj kohe së pandemisë ka shfrytzu për me kry dhe punë që janë kushte normale, nuk kena arrit me kry edhe me përfundu. Kena arrit me bo botimin e 5 doracakve dhe uzuzve dhe kornizave të punës që ndërlidhe me profesionin tonë. Një për ty nështë edhe doracaku për sistemin adresave që kalëzën se qysh është ndërtu dhe qysh dhe vazhdo në tutje për mazhënu si sistemi adresave. Është doracaku për kadosën e ndërtesa, është doracaku për ndërtim të informacione katastrale.
është një dërasak për, ose një uzus për procedurat e regjistrimit për unës në kadastër, ku jënë të detajzume të gjitha procedurat për gjitha llojet aktiviteteve ose lëndëve që jënë të përfshime në procesin e kadastrit. Paskëm e vetë edhe këto, një dëracak shumë, a bëhet shumë dëraceq në shumës, që dhëmë një polak shumë, një plak shumë plesht, një polak shumë plesht, një kek shumë keq. Dëracaku një apra KKK, dëracaku për sistemin e adresave, për kadastrin e ndërtesave, për ndërtimin e informacioneve katastrale, korniza e punës për matje krijim dhe regjistrim të nisive katastrale, udhëzues për procedurat e regjistrimit të pronës së paluajtshme në kadastr, lët pas këtë materiale të botinë të agjencisë, domethënë të agjencisë katastrale të Kosovës. Tash kena filluar edhe me publikimin e disa fletushkave informuese për shtetar, që besoj në vitin e ardhshëm do të shpërndajmë në shumicën e institucioneve, në mënyrë që nëse dënë me regjistru për unën kadastre, cilat procedura do të më ndjek, nëse kemi menduar parcelën, cilat janë procedurat. Shtoj keni edhe online, edhe në internet, tash përdoret shumë në internet, e keni edhe faqen në Facebook apo? Po, që mirëmbajna edhe është shumë aktive. Kena edhe vjushmëri të regullt. Është edhe një gazetë, dhe më thonë, mujore që publikohet për aktivitetet. Po për të ishtë bashkëm se shpia bëtu se duka gjini. Së mundën me bëtu bashkëm se shpia bëtu se duka gjini, veç ajgare ke. Paskën prap, dhe vizitën e zëmës kryeministit parë, Besnik Tahiri, kur ka qenë kjo, dhe më thonë... Javën e kalume. Javën e kalume. U zhbohë dhe lancimi lëgës për ndetë vizitës të zëmës kryeministit. Në marveshjeve me homolog nga Republika Shqipëris, pra shumë aktivitete, por një prej aktiviteteve është normalisht edhe përveç informimit në publikimit të shtypura, është edhe përmes videos, tash për 20 vjetorin e kadastrit e keni një video që e keni përgatitur, po? Që po e bojmë edhe premier për punën e kadastrit në studion tonë, në emisionin tonë Mirëmëngjesi. Shkojmë me video e kthejme prapë në studion me mësafirin tonë nga Agjencia Katastrale e Kosovës. Agjencia Katastrale e Kosovës këtë vit shënon 20 vjetorin e themelimit. Gjatë këtyre viteve, prodhuam produkte cilësore hartografike dhe krijuam adresat e sakta. Digitalizuam të dhënat katastrale dhe u bëm pioner të hapjes së tyre përmes gjeoportalit. Gritëm cilësinë dhe sigurinë e shërbimeve pronësore, duke ofruar shërbime të shpejta e transparente për qytetarët e institucionet. Garantuam saktësi në matje dhe saktësi në pozicionim. Filluam implementimin e e-kadastrës në Republikën e Kosovës përmes ofrimit të qasjes në regjistra pronësor për palët e interesit. Sot, si asnjëherë më parë, kemi një institucion nga i cili përfitojnë të gjithë, pavarësisht gjinisë, etnisë apo statusit shoqëror. Me punën tonë ekipore dhe me përkrojnë e donatorëve, është arritur që Agjencia Katastrale e Kosovës të jetë në hap me zhvillimet dhe trendet evropiane, profesionale, ligjore e teknologjike. Ne zëtohemi se dhe të vazhdojmë reforma për shërbime më të mira dhe kadastër modern. Kem t'i folë për Gjeoportal në këto, ku kryu edhe video e prezentimit 20 vjetorit të Agjencisë Katastrale të Kosovës, geoportal.rks.viz.gov.net, këtu e gjeni e hartën edhe e parcelën e juj, mund t'a gjeni. Ka shumë shënime, me harta topografike, me rrugë, zonat urbane, ndame në tëllin farë zonash, plët kategori që mundin i me kërku në geoportal.rks.viz.gov. Mirë, gjitha që nga në këtu. Po, edhe normalisht a e në të regjistrumet gjitha, apo qka ndodhë me regjistrimin e pronave, a ka ende vakum, apo azhurnim? Nuk ka vakum, azhurnim ka ditur, dhe me thonë, të donave katastrale, edhe një problem që nga përcil është mësë regjistrimi ose mësë azhurnimi i prunës në kadastër,
ka shumë raste që është në emën të babgjyshit edhe ashtu ka emën nuk ka asnjë problem. Edhe që ashtu e llogaritin edhe lojën ashtu mirë. Do nuk e bën, nuk e ndrojnë emërtimin. Edhe pastaj ndodhin probleme jon që gjë atje jo këtu nëse regjistrohet këto evitohen. Normal, domethënë edhe i ftoj të gjithë qytetarët që me regjistru plunën në emën të tyre, domethënë për shkak që nëse ki rast ose ki nevojë për me fut në hipotekë pa pas namën tën, domethënë pruna është e pavlefshme. S'përdoret. Nuk mundet me përdorur, okay. Nuk mund të më lënë si peng, domethënë për një hipotekë. Normalisht për kredi, për zhvillim tyujin, për përdorim biznes, gjitha këto edhe për shitje, edhe për gjitha këto se kemi shumë shpesh që ndodh shitje, stër shitje dhe plot sende pa u bërë pruna. Tashmë nuk ndodh, domethënë kontrat mbi kontrat nuk mundet më bësh, blerë pas blerë nuk mund të bëj pa u regjistruar në kadastër. Okej. Okay. Vetëm ja rrugë për me shit prunën, dhe të posë të registrume në amën tënë, me posë certifikatën e prunës, me certifikatë prunës të anemë është me vazhdu procedurat e notiri. Oke, okay. Gjitha rrugë që i ka kadastri. Falënderit shumë. Falënderit shumë. Për paracitin studiu tonë dhe për gjitha këto shpjegime edhe për punën që po e bëne, Geoportali edhe pak do tjetë normalisht edhe në aplikacion, se tash për përdorim shumë në mobil, dhe më thonë edhe disa muaj do tjetë në aplikacion në mobil. Apo, vitin ashëm. Vitin ashëm. Ky është mysafiri jonë pra nga Agjencia Katastrale e Kosovës, e ju mos harroni